Ngjallet zonja e vjetër për këtë shërben. Gati dhe Juventusi do të provojë të mbetet mes katër të parave. Bologna është skuadra që ndjek dhe rrezikon ta zbres nga vendi i tretë. Do të jetë në UEFA Champions League Juventusi? Po, besoj që po, edhe vjeti ishte Ermal, me rezultate ishte. Mirë, në rregull. Pavarësisht se përfitoi, përfitoi dikush tjetër dhe kjo është ana e fortë e Allegrit. Don ajo çfarë diun nga burimet ku i marrun, të paktën ku lexoj, ku informohem, mua më duket sikur Allegri është i larguar, sepse duan ndryshojnë, Xhuntoli bashkë me bordin drejtues, kanë marrë një vendim të tillë. Tifozeria është ndarë mdysh, sepse ka një pjesë që nuk ngopet më me thjesht ngritjen ose stagnacionin e klubit, dhe kërkon që të rikthej Antonio Conte-n për t'i dhënë lavdin kampionat. Ndërkohë që një pjesë jo e vogël e tifozeris do Allegrin pikërisht me idenë e qartë që ky është trajneri që ne na ka ndihmuar dhe na ka nxjerr dy herë në finale të Champions League-s dhe ka shkuar pranë. Është Allegri është në historinë e Milanit, është në historinë e Juventusit, por që ka shumë vetë që diskutojnë dhe tani ndajnë gjokist, për shembull ata që janë të për punën e lojës, aspektin e lojës, dhe ka nga këta tjerë që thonë që është praktik, do më thonë, dhe pragmatist. Aty futen edhe trajnerë tjerë, në fakt, por në rast në Allegrit mua më duhet e tepërt. Shiko, po flasim për kampionatën italian, edhe për Piolin, me ndohë që edhe nëse, për mua do në ka përqenë e vështirë, po edhe nëse fiton Europa Ligën, për sëri Pioli mund të lërgohet. Të Juventus ishtë projektuar Thiago Motta, dhe me ndohë që do vidhe Ferguson, që është lojtari përfaqësuese skoceze, vetëm për të parë zgjedhjet e tjera, por në qoftë se vjen Thiago Motta do vidhe Ferguson, ndërsa tek sezoni tek Fiorentina do të largohet trajneri Vincenzo Italiano që do të shkojë te Napoli, edhe mbetet për të parë do shkojë De Rossi aty apo sepse ka pasur një takim të drejtuesve sot me dje me Manuel Pellegrini, trajnerin Kilian, që është çuditur gjithë tifozëria e Romane, do në Itali ndodhin nga gjitha. Po me që ishim te Juve ka fituar vetëm një, kishte fituar vetëm një nga nënë ndeshjet e fundit. Pjesën e parë ishte dominuese dhe duhet ta kishte fituar me gole diferencë. Po pas në pjesën e dytë ran, sepse ndoshta ka qenë edhe periudha shumë e shkurtër. Allegri nuk i jep besim gjithë, nuk është investuar për një skuadër që do të luante në gjitha trofet, është investuar për një klub për të bërë mirë në kampionat. Për financiare, bilanci të tjera si këto mungesa në kadrës. Këto duket sikur po i kalojnë, edhe Juventusi do të marrë një, do të përfitoj një shifër vërtet shumë të mirë, të majme, me çdo klub që do të shkojnë Super Champions. Juventusi për më tepër është edhe në kupën e botës klube, ku po, ti merë 50 milion vetëm për entrë, për hyrjen. Po, vetëm për të futur. Pra, nuk duhet jetë Napoli, Napoli duhet kishte kaluar turin tjetër, duhet kishte mposhtur Barcelonën, që të kalonte. Juventusi do të përmirësohet në aspektin financiar, por është problemi i përforcimit të skuadrës. Tani duket sikur kanë dalë të tjerë, ke marrë Xhuntolin, kanë marrë Xhuntolin nga Napoli, por Xhuntolin nuk ka pasur ato, po themi, burimet e nevojshme për ta përforcuar skuadrën. Interi që ka pasur çerek miliardi borxh, Interi tani është klubi më fitimprurës, klubi që shet më shumë, klubi që punon më fort me merchandising. Sot do të luajnë në Brëmin orë 20:45 me Udinese. Do të ketë Udinezen, po. Udinezja është skuadra që rrezikon, por Interi pavarësisht se nuk i mpenjohet në maksimum, luan me marshë më pak. Do ta fitojë më në fund titullin e parë kampion Simone Inzaghi? Do ta ketë, duhet ta ketë sepse edhe i detyrohet tifozërisë. Tifozët tani nuk e shikojnë më Interin deri në fund sezonit sepse u duket shumë pak. Don ndoshta me ndjemësia dhe ajo arroganca bëri që Zicardit të mos jenë në çerek finale, do të kishin edhe një short shumë të favorshëm, por Interi për mua për mënyrën se si është strukturuar, se si është ndërtuar, edhe mënyrën se si luan, unë e konsideroj si një ndër katër klubet më favorit për të fituar Champions League.